Finale që mund bëhet përmes pohequaj korrigimit kufive, po në base edhe shkëmbimit të territoreve në një farë mënyre. Dëgjoni, kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Bashkimi Evropian, siç e dini, po e ndjek nga afër këtë çështje duke e lehtësuar dialogun. Shpresojmë të kemi një marrëveshje afatgjatë që do të vendoset reciprokisht në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe legjislacionin e Bashkimit Evropian që mbështetet nga komuniteti ndërkombëtar dhe pa kaluar në shtete etnike. Ka dy vizione të ndryshme lidhur me këtë marrëveshje mes Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara? Nuk mendoj ashtu. Kam dëgjuar deklaratat e fundit nga të dyja palët, deklarata që janë të njëjtin drejtim. And then we are